flasim për një buxhet që në vitin 2021 parashikohet të kap shifrën rekord prej 166 milion euro. Por ku shkojnë këto para? Pavarësisht se jemi në kulmin e krizës ekonomike, Bashkia Tiranë dyfishon numrin e punonjësve krahasuar me 5 vite më parë. Taksat shkojnë për punësime partijake, elektorale, jo për të ndihmuar bizneset, apo për të rritur investimet, për lulishtet dhe gjelbrimin e qytetit. E keqja në Tiranë thevohet gjithmonë më shumë. Rritja e rradhës së taksave dhe tarifave bashkiake shkon për të ushqyer një buxhet elektoral, që numri i punonjësve të Bashkisë Tiranë ka rritur në 7500 persona, të cilët i kushtojnë taksa pakuesve të qytetit plot 51 milion euro në paga e sigurime shoqërore. Nëse konvertojmë të shifër në kosto për ditë pune, punonjësit e Rion Veliaj kushtojnë qytetarëve të Tiranës plot 200.000 euro dita e punës.